Po ja, ju si do shikoni? Ju si do jepni një zgjidhje, në qoftë se do duhet fillonim nga një vit zero për të mbyllur historinë me korrupsionin në Shqipëri, që është një prej, nuk është më lubrifikant, po është vrasës i zhvillimit. Si i bëhet me Ja. njerëz të pandëshkuar? Nuk është tani, nuk është shumë e lehtë. Për çfarë arsye? Unë do ta nis këtë edhe këtë arsye tim me një farë kronologjie. Është për të çuditur që gjatë ngjarjeve të mbas ngjarjeve të 97-s u dukën qartë ato implikimet e fsheta që kanë pas qeveritarë të dy krave me ato që quheshin banda kriminale ose bandat e krimit. Pse e them këtë? Është për të çuditur, nuk gjeti qoftë ajo qeveria që u kriju pasaj e fino, sa ku dhjo, nuk gjente njëri tjetër për të bërë bodyguardi Andreotit kur erdi I në prodit. Vlorë, I po prodit. duhet ta mbronte Zani Qaushi, Pa. një bandit, një kriminal, në një kohë që ai ka pas grindje me një band tjetër, që ka qenë banda e Gaxhaj, që i thonin, që ato ishin me demokratët. Do më thënë, vetë ndarja e bandave në të gjitha qytetet e Shqipërisë tregon që qeveritarët, ose, si me thënë, partijakët e dy forcave kryesore politike kishin filluar të lidhen me bandat e krimit. Bandat e krimit nuk bënin vetëm krime ordinere. Bandat e krimit dispononin vlera të mëdha monetare. Ato u bën mafia e prostitucionit, u bën mafia e atyne të qonin njerëzit Me me skafe. gomone, u bë mafia e futjes së drogës për herë të parë në Shqipëri, edhe bile drogën e parë, e thënë kështu pa ndrojtje në Shqipëri, se atëherë ne nuk kishim filluar kanabisin, dishim drogë nga Evropa. Tër Berati është marrë me drogë. Ministri i mençëm i asaj kohe ka qenë një Beratas, një profesor matematike, më duket asë së përja gjejë emri tani. Edhe, kur kam uftuar një herë në Roklan, po vija nga Zvicra, Musaraj, në Musaraj. Mucaraj, po vija nga Zvicra në Tiran, si që në Roklan aty, pa ta pra një djallë. Edhe filloj e i tregon dhe kështu, edhe më tha që ishte shpërndarës droge në Zvicrë. Edhe, e këshin ngarku se, këta nuk vinin gjithë, se një prej shokve binte paratë që fitonin atje. Punë me risk, unë në këtë aspekt bilem i thash, ki kujdes se kjo nuk është punë e mirë, po nga një anë po mendoja. Ore, ky e ka parashikuar, ka gjetë këtë rrugë. Bilem kështë dëgjuar që edhe Las Vegas, edhe ato shumë ndërtime dhe zhvillime në Amerikë ishin bërë nga trafikantë e drogave. Kështu që ato pranojnë, këtë jetë kanë pranuar, të vinë vetën në risë edhe të fitojnë. Po Kush ta e kanë futi gjallë drogën, do me thënë në Shqipëri? Kush e futi drogën? Kush e nisi? një... Drogën e kanë nisë Partia Demokratike për mua. Njerëz, sigurisht, të veçanë, nuk them se e ka bërë Saliu, të jem korrekt, se nuk kam, po e di që nga Berati, se më tha i, pjesën më të madhe dhe e kontrollojmë ne nga Berati. Në fakt, ai është vendi ku ndodhin dhe vrasjet më të mëdha. Në 97-ën. Në 97. 97-ën, sepse 97-a ishte një moment që u lan shumë e sapet të drogës, të prostitucionit, të historive që kishin nisur më parë.